Ministrat e jashtëm të 8 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian i kanë dërguar një letër Komisionit Evropian, në të cilën kërkohet një vendim i menjëhershëm lidhur me çështjen e regjimit të vizave me vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshi këtu edhe Shqipërinë. Thirrja vjen nga ministrat e jashtëm të Estonisë, Hungarisë, Italisë, Lituanisë, Letonisë, Polonisë, Slovakisë dhe Çekisë, të cilët kanë kërkuar nga zëvendës presidenti i Komisionit Evropian Jacques Barrot dhe ministrit i jashtëm të Çekisë Schwarzenberg të marrë një vendim përfundimtar. Ne besojmë se vendimi lidhur me liberalizimin e regjimit të vizave duhet të bëhet pa asnjë vonesë, në momentin që të gjitha vendet të plotësojnë kushtet dhe kriteret, thuhet në letër. Kjo kërkesë është parë në një farë mënyre si presion i ushtruar nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Gjithsesi, firmëtarët e saj kanë argumentuar me faktin se ajo vjen si pasojë reformave të mëdha të kryera nga vendet e Ballkanit. Komisioni duhet të lëshojë një rekomandim për Këshillin e Europës për heqjen e vizave. Kështu përmbyllet letra. Pritet që në fund të muajit maj Komisioni Evropian të lëshojë një raport progres në mënyrë specifike për çdo vend. Në rast se ky raport do të jetë pozitiv, atëherë heqja e regjimit të vizave do të jetë e afërt. Pak ditë më parë, komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian Olli Rehn tha se Bashkimi Evropian mund të vendosë që heqja e regjimit të vizave me vendet e Ballkanit Perëndimor të ndodhë në përmbyllje të presidencës çeke në muajin qershor.